Tre gjëra themelore i kanë ata katrit. E para është falja, e të madhit Zoti qofshim aty fal, i cili jep një avantazh dhe një bonus për njeriu. Men qame lejletul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush falet natën e katrit qoftë dy rekat. E falenderon Zotin Fatiha, i bë Zotit rukua dhe sejde, krijuesit vet të dashur, i madhi Zot e ka premtuar që ia fal gjinafet. Gjinafet janë midis njeriu dhe Zotit, kurse gjinafet që janë bën njeriu për njeriu duhet me i kërku Allahin. Por falja hynore hyn, ka një falje tjetër që është midis njeriu për njeriu si ka kërku Allah del në ditë gjykimit. Dhe ja kërkon Allahin atit i thotë staj jam i mërzit akoma, drejt vet, në hak të vet. Zoti i gjithësisë ka thonë pejgamberi alayhis salam, këtij që ka për të bëu Allah hakun, i nxjerr sa bukuritë të veçanta të xhenetit. Subhanallah. Dhe ai shef, Zoti do me falat e tjetrin, po me qeni drejt. Dhe i thot kjo, o Allah, kush e ka shansin mi fitu ato mirësi që nuk mi ka zonë synin a jere. Pra që është e i mreta njëri i devocim që do t'i fitoj, tha ke shansin mi fitu ti. Tha po si e Zot, tha boja Allah lajtat, tha Allah le kam qast. Nga që i pëlqyr. Pra pa njëri i vogët me interesin. Jo, po shqyr Zotit, si tha Ajubi, kush ngopet me të mirët e tua. Kru që një Allah me kaq shumë mirësi që jep Zotit gjithësis, dalin gjithë fitu. Edhe Zoti do me mëshiru edhe atë tjetrin. Kështu që në këtë prizëm, elhamdulillah, nata kadrit do të na bëj neve nga ato të cilët duke ju përkushtu të madhit Zot, ne Zoti gjithësis na fali gjinafe. Gjoja dytë që fitohet në natën e madhët kadrit, ina nzelnahu fi lejlet il kadr. Ne e zbritëm këtë kuran famlar natën e kadrit, për ndaj mori fam ka ishtë madhe. Dhe muaj dhe nata e kanë marrë prej Kuranit. Shehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaj në cilin ka zbrit Kurani, pra muaj Ramazanit që ka famë, nuk e ka kot. E ka se ka zbrit Kurani famlart. Muaj mori famë se zbriti në atë muaj. Por zbritja i në një natë. Dhe në atë natë që zbriti është nata Kadrit, mori famë të jashtëzakonshme. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Ç'të mësoje Muhammed, ku mundesh ti apo ndonjën botë di se çka vendosur un për natën e Kadrit? Se nata Kadrit, misterit e natës Kadrit. I përket ummetit Muhammedit alayhis salam, është kështu, se Kurani na zbriti neve. Nuk ka qenë nata Kadrit përpara. Nata Kadrit është i dhurat që i është dhënë ummetit pejgamberit alayhis salam neve muslimanëve dhe muslimaneve. Dhe un kam dëshirë ta përsëris që nga respekti që musliman dhe muslimanet i bëjnë natës Kadrit, me miliarda vetë do të fitojnë gjennetin.